أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا للظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Të ndëruar vëllezër të pranishëm në këtë xhami, vazhdojmë mësimet dhe porositë që i marrim nga libri Riyadu Salihin të Imam Neviut rahimullahu taala, i cili në këtë libër ka përmbledhur ajete nga Kurani fisnik dhe hadithe të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, me të cilat janë drejtuar besimtarit në rrugën drejt Allahut subhanahu wa taala. Jemi në pjesën e dytë të hadithit 384 me radhë që nga fillimi i librit, hadith të cilin e rrëfen Muadh ibn Jabeli radiallahu anhu, i cili tregon se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e mori për dorë dhe i tha: Ya Muadh, wallahi inni uhibbuk. O Muadh, pasha Allahun, unë të dua ty. Thumma usika ya Muadh, la tad'anna fi duburi kulli salatin taqul. Pastaj të porosis që asnjëherë pas namazit të mos lësh pa thënë: Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. O Zot, më ndihmo të përmendi, më ndihmo të falendroj dhe më ndihmo të adhuroj në formën më të mirë të mundshme. Thot Imam Nebiju rahimullahu ta'ala, hadithun sahih, hadithi sakt, rëvahu Ebu Dawud vë Nesai bi isnadin sahih, e transmiton Ebu Dawudi dhe Imam Nesaiu rahimahumullahu ta'ala me sënet të vërtet. Ne i dham disa shqarime në pjesën e parë të komentit të këtij hadithit, që sot me lejen Allahu të dhul gjelali vë ikram të vazhdojmë me porosit tjera që nxiren nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Prej mësimeve dhe porosive që dalin nga ky hadith është mënyra e komunikimit dhe mënyra e përcjelljes së porosive të Islamit. Zotën njërasisht, Allahu i madhërishëm për se cilin musliman në të gjitha kohrat e ka bërë detyrë dhe obligim për cilin e mënyrës e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në komunikim me individin dhe shoqërinë. Andaj të gjithë ne, nëse dëshirojmë të kemi sukses në thirrjen islame që u ofrojmë tjerëve, qoftë si individ, qoftë si shoqëri, duhet të ndjekim rrugën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe çdo herë që ne do të shmangemi rrugës së pejgamberit sallallahu alaihi wasallam në kumtimin e Islamit dhe për sjelljen e porosive të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do të gabojmë. Dhe nuk do të arrijmë qëllimin e fitimit të shpërblimit dhe përhapjes së udhëzimit. Ndoshta dhe një metod për diken bët e let dhe me sukses, por se ajo nëse nuk është në mes rrugës të cilën e ka trasu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ajo do të refuzohet pre Allahut subhanahu wa ta'ala. Andaj këtu kemi një komunikim të veçantë të cilin e ofroj për nga meri sallallahu alaihi wasallam, konkretisht Muadhi ibn Jabelit. Realisht, Muadhi radiallahu anhu ishte në xhamit për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe, kur e pa për nga meri sallallahu alaihi wasallam, i tha: Ya Muadh, o Muadh, e thiri, e veqoj për tjerëve, pse
dhe që të merë porosin dhe mesajin Muadh ibn Xhebeli me dashuri më të madhe, të ndinë vetën të nderuar, të ndinë vetën të privilegjuar, e thiri me emrin e ti që pastaj vullneti dhe dëshira e ti për të përcjellë këtë porositjet edhe më e madhe. Andaj, Allahu i madhërishëm, në shumë ajete kuranore, e përdorë thirjen si mënyrë për tërheqë vërejtjen. Dhe, ja ju e ledhina amenu, o ju besimtar, ja ju e nas, o ju njerës, janë prej thirjeve të shpeshta që i gjejmë Kur'an. Andaj edhe na, duhet të përdorim këtë si metod, o ju njerës, o bura, o i familje, o fmi, o i gru, që duke e vequ me thirjen ton, ta detyrojmë që ai person t'jep vëmendjen e duhur, por osi që japim na. Thotë Allahu dhu gjelal, ja ju e nas, u'budu rabbekum u ledhi i khalakakum, u ledhine min kablikum, la'allakum të të kun, o ju besi, o ju njerëz, adhurën e Zotin tuaj, i cili ju krijoj juve dhe ata para jush, kështu që të bëni më të devotshëm. E thret, umetin e tauhidit, umetin e besimit e drejt, me vetin e besimin dhe të, ja, ejuhel ledhina amanu, kutiba alejkum musijamu kema kutiba alel ledhina min kablikum, la'allakum të të kun, o ju besimtar, është bërë detyr agjërimi për ju, ashtu si që ka qenë detyr për popujt para jush, që të bëheni më të devotshëm. Andaj, Allahu i madhërishëm, ropt e ti të sinqert, dhe ata besimtar, i thret me vetin e besimit. Pse, i thret, i përgadit, si që kështë, për urdhin që vjen pasë, dhe ndalesa që vinë pas. Pasi që në zbatimin e urnave të Zotit, që ndronë lumëturia, bereqeti, rahatia dhe komoditit i tyra, dhe në braktisjen dhe largimin nga ndalesat, do thot gjithashtu, që ndronë lumëturia, hareja, mirësia, bereqeti. Për kundra zi, nëse ata nuk i zbatojnë urnat dhe largohen prej ndalesave, në ata nuk i zbatojnë urnat dhe nuk ndalohen prej ndalesave, atër i përcjell ata vuajtja, telashi, vështirësia, problemi e kështu më radhë. Andaj, duhet përdor edhe këtë metodë komunikim me njerëzit tjetë. E dyta, mënyrë që e ka përdor për nga meri sallallahu alaihi wasallam, është që i jep një amanet, i jep një porosi. Kështu që e kemi vërejt në komunikimin e pledgjve tanë të cilët trive zakonisht u kanë dhonë porosi, u kanë dhonë amanete. Në kuptimin që po të them ty një fjalë, një këshill, një udhëzim, një përvoj, kapu për te. Dëgjoje me vëmendje dhe përfito nga kjo këshill dhe porosi në jetën tënde. Edhe na kemi nevojë që në komunikim me njerëzit të përcjellin porositë e Zotit dhe porositë e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Andaj kur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thiri Muadhin dhe veçë pe sahabëve të tjerë, e para, e dyta i tha Muadhit, Pasha Allahun, unë të du ti o Muadh. Janë dy komponente shumë të rëndësishme. E para, u betu në Allahun dhul gjelar. Për nga meri sallallahu alaihi wasallam, rallë betohe shte. Mirë po, këtë rast u betu për çka? Për t'ja konfirmu, për t'ja vërtetu, për t'a ngrit faktin se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam e donte Muadh ibn Xhebelin. Duke pas pasi këto komponente, dhe se ti je njëri i afërt me mu,
Edhe për hirë Zotit, unë e kam shprej dashurin time ndaj teje. Edhe kjo është kapitulli për të cilin na jemi duke fol, dashurie besimtarve me zvete. Mirë, po kjo dashuri e jemi ndaj teje nuk është dashuri prej simpatisë. Nuk është dashuri pse më përshtatesh. Nuk është dashuri se kam ndo një interes. Jo. Po kjo dashuri që është e imi ndaj teje, buron për shkak të dijes që të ka dhënë Zoti dhe veprimit me te. Andaj unë vazhdoj me të dhënë ty edhe një porosi, edhe dashuria e vërtet e njerëzve me zveti, si që kemi thonë në ndeshët e kaluar është, kur unë atë që e du e sjelli me qef apo pa qef në vendet ku mësohet feja Allahut të të lartë. Kjo është dashuri sinqert. Për kundra zi, nëse na mendojmë se të hangër buk bashk, e të pi qaj bashk, e të marrë me angazhime tjera bashk, jashta me gjiseve të ilmit, ajo është gënjeshtër, ajo është dashuri sinqert. Ajo është mashtrim. Pse? Se kur njeriu e don dikent, ka dëshirë ta shef në vepat më të mira të mundshme. E në dynjon, nuk ka vepër më të mirë dhe më me bereqet edhe më të dobishme se sa me zgjiset e ilmit, të bimet ku mësohet feja Allahut të gjera. Andaj, ai që mashtrohet me tregtinë e tij, ai që mashtrohet me dyqanin e tij, ai që mashtrohet me mallin e tij, ai që mashtrohet me shëtitmet e tija, ai që mashtrohet me sportin e tij, ai që mashtrohet me gjumin e tij, ai që mashtrohet me gjëra të kota dhe pengohet dhe privohet nga pjesëmarrja në mëjlisin e ilmit, le ta din se Allahu i madhrishëm ka patë ai ose mungesë sinqeritetit, ose mungesë devotshmërisë, ose e kanë mlu gjunat që ai largohet për këtyre mëjliseve. Andaj leti vjerë mas vetës. Gjithë, na që jemi këto, që atë ditë që ti mungove, analizo vetën tonë, pse, qka u bo shkak që ti mungove. Se gjitha ato të mira që na vrapojmë pastyre të kësaj bote, janë të mallkuara dhe nuk kanë vlerë përballë kësaj ore, përballë këtij qëndrimi, përballë këtyre momenteve që ti i kalon duke mësuar diçka prej fesë Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Ed-dunya mal'unatun wa mal'unun ma fiha illa dhikrullahi wa ma wala au alimun wa mutaallimun." Të të krejë dynjaja është e malkuar. E malkuar është shka kanë te, gjera që na gjithë të vrapojmë pas tyre. Të malkuar janë, pa vlerë janë, përveç përmendjes Zotit dhe asaj që ka të bënë me te, edhe dietarit dhe ati që mëson, dhe nxënësit. Andaj është porosia, bëhu dietar. Nëse smundesh, bëhu nxënësdije. Nëse smundesh, duaj dietarët. Nëse smundesh, mos i urej ata. Para mendoni, xhamat mëson pi hoxhës, një herë nuk shkon mendja me bo dua për te. Para mendoni sa koprac, egoist, vetjak i je. Mëson të i pihojës meselet dinit, njërë në shkon menjat mi aqu një selam, vesh me pyjtë si ka halët. Dhe thot, egoizm, dhe i cili i kalon ketë kufit e normales. Andaj, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, duke pas parasysh dëshirën e flak të Muadh ibn Jebelit, për të mësuar fenë Allahut dhe gjelal, masi i tregoj dashurin që kishtë në dhe ti, i dha një porosi.
Edhe kjo është metodë kuranore. Allahu i madhrishëm e përmend porosin në Kur'an dhe thot wa wassa biha Ibrahimu beni, dhe me te, me çka? Me fjallën la ilaha illa Allah, porositi Ibrahimi a.s. bit e ti, wa Jakubu, edhe Jakubi, ja beni, inna Allah stafa lekum dine, fela temutunne illa wa antum muslimun. O bitemi, Allahu vazgjodhi ju e fen, Islamin dhe dorëzimin, dhe mos zgjidhni fe tjetër, dhe mos disni ndryshe përveçse si musliman. Gjithashtu, Kurani përshkuan shoqërinë muslimane, se është një shoqëri e cila këshillohet me vete, jep porosi njëri tjetrit. Shikoni, nëse ne dëshirojmë të ndërtojmë një shoqëri të shëndosh, duhet vazhdimisht të japim këshilla njëri tjetrit. Të porosisim njëri tjetrin në gjërat më të mira, më të sakta. Porosisim njëri tjetrin në devotshmëri. Thot Allahu Xhelal: "Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr." Pasha kohën njeriu është në humbje, përveç atij që beson Allahun dhe bën vepra të mira, porosit njëri tjetrin në hakën vërtet dhe porosit njëri tjetrin në durim. Andaj, duke u nisë nga këto parime, edhe dietarët, edhe njerëzit e devotshëm, edhe prindërit, edhe udhëheqësit, zakonisht i kanë porosit njerëzit që të kapen për të vërtetën, të besojnë Allahun, tjenë monoteist në këtë besim, të kenë sabër në zbatimin e obligimeve, në realizimin e urdhave të Zotit, sepse vetëm kjo u sjell shpëtimin, fitimin dhe i mbron nga shkatrimi. Gjithashtu, prej formave të komunikimit që dalin nga kjo hadith është përdorimi i betimit në tregimin e vlerës dhe rëndësisë që kanë porositë që kemi ma thonë. Jo vetëm ne si njerëz nuk ja shtojmë peshën dhe vlerën e fjalëve tona me betim, por edhe Allahu i madhrishëm është betu shumë herë në Kur'an për me tregu vlerën e gjërave që i përmend pastaj. Për shembull, ne përmendëm pak paraprakisht betimin e Allahut në kohën, wal asri, bashkë kohën. Për me tregu për vlerën dhe rëndësinë që ka koha në jetën e një individi. Dhe shfrytëzimi optimal i kohës të bën shpëtimtar, edhe të bën të shpëtuar. Dhe shpërfillja dhe shpërfillja e kësaj dhuntie dhe begatie të bën humbës dhe të bën të humbasësh të tjerët. Dhe për këtë shkak thot Allahu dhu lelal në ajete tjera: fa wa rabbi s-semai wal ard innahu la haqqun mithle ma annakum tantikun. Pasha Zotin e qijve dhe tokës, ai Allahu është i vërteti, ashtu si kurse është e vërtet se ju flisni. Andaj Allahu i madhëshëm ja zbret këtë ajet Muhammedi sallallahu alaihi wasallam për t'i thonë i dhujtarëve në Mekë: o ju njerëz, Allahu është i vërtet, ashtu si kurse është e vërtet këtë komunikimi joni mes nesh. Mirë po, ka përdor betimin fe wa rabbi s-semai wal ard, pasha Zotin e qijve ose e qillit dhe tokës. Gjithashtu, në ajetin tjetër thot: "Wa yastanbi'unaka haqqun hu." Pyesin, kërkojnë lajm, a është Zoti i vërtet? E përgjigjet Allahu e thot: "Kul i wa rabbi." Uj, po, pasha Zotin tem, innahu la haq. Ai Allah është
i vërtet, wa ma entum bi mu'jizin. E ju s'mund të nxjerrni fen Allahun në situatë të pa aftësisë për dëshmuar vërtetësinë e kësaj. Andaj, edhe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam masi u betua i dha porosin Muadhit që Muadhi radhiyallahu anhu ta ketë parasysh këtë porosi të cilën ja dha atij ta praktikon dhe normalisht u përcjell tjetër. Gjithashtu për mësimet e porosive që dalin nga ky hadith është vlera që ka Muadhi ibn Jebeli. Normalisht Muadhi ibn Jebeli radhiyallahu anhu si sahabe i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ka vlera të veçanta. Njëri prej shkuazve të shpalljes, një njohës i mirë, i veçantë, i halalit dhe haramit. Këtë rast, veçoria e tij është se për te edhe na sot në vitin 1439 pas hijretit lexojmë dhe dëshmojmë se këtë njeri, këtë burr e ka dashur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. A dini çka do të më thonë kjo? Para mendoj se cili prej neve me qenë në afërsit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe mi ardhë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thonë vallahi po du. Sot me ardh një plak i devotshëm e me thonë o djali i ri, po du valla se po më pëlqen sjellja jote, akhlaki jot, kujdesi jot për namazin, kujdesi jot për Kur'anin, kujdesi jot për pastërtinë e xhamis, kujdesi jot për pleqt, kujdesi jot se si flet, se cili për neve do t'ishte këzu. Po me ardh hoxha i xhamis me thonë, o djalë, po pëlqen sjellja jote, kultura jote, edukata jote, angazhimi jot, preokupimi jot, prioritetet tuja, po du për i Zotit. Është gëzim i madh. Po me të thonë një dietar, një alim, që për shkak këtyre vetive që ti i ki, unë po du, është gëzim i madh. E me të pramendo, me përjetu momentin, me ardhë për nga meri sallallahu alaihi wasallam, ma i miri në botë, me thonë për du për Allahun dhe gjerar. A dhe pa të shimë se kjo është dëshmi shumë e qartë e veçëris që kishte Muadh ibn Jebeli. Thot, Adhim Abadi në komentimin e këtij hadithit, thot, është një lloj kontratë dashurie dhe beslidhje e dhemshuris, kur i tha se unë për du ti o Muadh. Gjithashtu thot Ibn Alani në komentimin e këtij hadithit, ky hadith është argumenti më i plot për vlerën që kishte Muadhi ibn Jebeli, për qëndresën e plot në këtë fe dhe preokupimin e tij me këtë fe. Pasi që e arriti këtë pozitë të lartë të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam dhe normalisht shifeshte vazhdimisht në jetën e tij insistimi për zbatu urnat dhe për të largu nga ndalesat e kësaj feje. Andaj, pasi që e meritoi këtë dashurit për nga meri sallallahu alaihi wasallam, atërë e shpërbleu me një porosi të cilën e ka zakon veç ai që është fisnik dhe bujar, si që është për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Dhe normalisht, veçoria kryesore e Muadhit është shumë me nësi ta kuptojmë na, se si për neve këto, veçoria kryesore e Muadhi ibn Jebelit, me të cilën e ngritja Allahu, dhe jadha këtë pozit, dhe vide këtë dashuri, nuk ishte bukuria e ti, as pasuria e ti, e as pushteti e ti, e as fuqia fizike e ti, ishte ajo që na me vite mundohemi juve, se cilë nga një, t'ua shtim me zorë në kokë dhe ta kuptoni njëherë e përgjithmonë qartë se pa te s'mundësh me qenë tamam.
as musliman, as individ, as aktivist, as kur një send si musliman i vërtet. Ajo është dituria. Kush e shpërfill dijen? Kush i shpërfill me gjithë të ilmit? Së mundet mu bo as një send njëtën e vetë. Kur gjosë më bosh? Heq mëse mashtro vetën. As mëse lëdhë vetën me punët e tjera. Nëse ti nuk ki sabër, nuk ki vullnet, nuk ki dëshirë, nuk ki malë, për me qenë i rregullt, i disiplinum, i vëmendshëm, i kujdesshëm, për me gjithësit e ilmit, ti s'mund është me konë i ngritur shoqëri. Ki me metë fun. Ani se ti rej gjoks për shumë punë. Ani se e ke marrë në është në një pozit të davetit apo të udhërëfimit. Nëse ti nuk je i sinqert në respektimin e mesgjiseve të ilmit, dije se ki probleme serioze. Se gjë më e mirë që Allah e ka zbrit këtë tokë është dituria mbi Zotin dhe mbi fenë e Zotit. Nëse Allah os ta jep ty këtë dituri, do të ka një problem që të pengon ty me marë matë mire që ka sjellë Zotin këtë donjë. Ka një problem. E sigurisht ki problem nuk është e Zotit, po është e ti. Andaj Muadhi ibn Xhebeli u dallua me dijen që kishte. Dhe andaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë se njeriu që më së miri të njeh halalin dhe haramin është Muadhi ibn Xhebeli. Dhe për shkak të dijes që kishte e përzgjodhi dhe dërgoi deri në Yemen mi amësu banorëve të Yemenit islamin. Thot Ibn Abdul Berri rahimallahu ta'ala ishte pjesëmarrës në beslidhjen e Akabes. Ishte pjesëmarrës në betejën e Bedrit. Dhe ishte pjesëmarrës në të gjitha betejat me pejgamberin sallallahu alaihi wasallam. E dërgoi si gjykatës dhe mësues në Yemen që t'i amësoi njerëzve Kur'anin dhe mësimet e Islamit dhe gjykon mes tyre për gjërat që kanë nevojë. Hadithet e shumëta e dëshmojnë këtë vlerë. Thot Enes ibn Malik radiallahu anhu se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thonë: Erhamu, shikoni këtë përshkrim të sahabeve që ka përshkruajtur pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe të shohim na veten tonë ku gjendemi na, a mundet neve me na kaplu diçka prej këtij përshkrimi që ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për sahabët. Thot erhamu ummeti bi ummeti Ebu Bekër. Ma i mëshirëshmi i umetit tem, për umetin tem është Ebu Bekri radiallahu, ma i nëmen. Ma i mëshirëshëm për umetin e Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, nga ki umet, qenë ka Ebu Bekri. E dyta, wa ashadduhum fi emri la Umar, dhe ma i vendosti në çështjet e urnave të Zotit është Omeri radhiyallahu anhu. U asdaquhum haya'an Uthman ibn Affan. Dhe më i turpshëm me një turp të vërtet Uthmani i biri Affanit. 3. U alamuhum bil halal wal haram Muadh ibn Jabal. Dhe njohësi më i mirë i halalit dhe haramit Muadh ibn Jabali. U afradhuhum Zaid ibn Thabit. Njësë më i mirë i ndarjes e trashëgimis Zejdi ibn Thabit. 5. Wa akrauhum Ubej ibn Kab, hafëz dhe lezues më i mirë i Kur'anit Ubej ibn Kabi. 6. Wa li kulli ummetin amin, u aminu hadhi l'umme Ebu Ubejdet ibn al-Gjerrah, dhe gjdo popull ka besniku në vetë, e besniku këti umetit është Ebu Ubejdet ibn al-Gjerrah. Bura që janë avangarda e islamit, brezi i art i kësaj feje, njerëzit e zgjedhur me qenë shoqëria e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ku është mëshira
e muslimanve, ndaj muslimanve sot, ku është vendoshmëria e muslimanve në zbatimin e urnave të Zotit, ku është turpi i muslimanve nga Zoti, e pasaj nga vetja, nga muslimanat, ku është njohja e halalit dhe haramit, ku është njohja e ndarjes e trashëgimis, ku është kujdesi për Kur'anin në mësim dhe lezim, dhe ku është besnikëria e muslimanve sot. Ishte Muadhi ibn Jebeli, pe burave që bënin grumbullimin e Kur'anit kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Dhe urdhëroi Muhamedi sallallahu alaihi wasallam të merret Kur'ani prej tij. Thot Katadeja, e pyeta Enes ibn Malikun radhiyallahu anhu, kush bëri grumbullimin e Kur'anit në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam? Tha, katër ishin ata. Ishin prej ansarve. Ubej ibn Kabi, Muadhi ibn Jebeli, Zejdi ibn Thabiti dhe Ebu Zejdi. Thot Abdullah ibn Amr ibn As radiallahu, kam dëgjuar për nga meri sallallahu alaihi wasallam duke thonë, merë në Kur'anin prej katër njerëzve, nga Abdullah ibn Mesudi, nga Salimi, nga Muadhi dhe Ubej ibn Kabi. Gjithashtu, të imësime dhe porosive që dalin, është përdorimi i metodës së urtë në përcjellën e porosive, padyshim se çdo hap që bëri pejgamberi sallallahu alaihi wasallam Muadhi ibn Jebelin për t'ia dhënë këtë porosi ishte urtësi në vete. Dhe porosia tjetër është vlera e kësaj lutje pas namazit. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. O Zot, ndihmo që të përmendi, të falënderoj dhe të adhuroj si duhet. Andaj mes me qenë ndonjë arsye tjetër për ta mësu dhe për ta zbatu rregullisht këtë lutje pas namazit, do të mjafton të kjo ndodhi. Andaj ju lutem spaku juve që jeni këtu në xhami, ta mësoni këtë lutje dhe t'ja bëni obligim vetes pas çdo namazit, ta thoni për shkak se kjo porosi pas ka ardhë me një formë specifike, po edhe përmbajtja dhe do me thonja e kse lutje qenë ka gjigante e madhështore. Premësime dhe porosive që vinë, është që të mësojmë vete edhe tjertë që gjatë namazit, pas namazit, gjatë ditës, gjatë çdo lloj vepre, të lutemi me lutjet që ne ka mësu për nga meri sallallahu alaihi wasallam. Me lutjet që ne ka mësu Allahu Dhul Gjelal fillimisht, sepse ato janë lutjet më të mira, më do me thonëse, me përmbajtjen më gjithë përfshirëse. Ato lutje janë më të mira se lutjet që mund t'i bëjmë na vetë me përpërimin tonë, me dijen tonë. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadetik. O Zot, më ndihmo që të përmendi, që të falënderoj dhe të adhuroj në formën më të mirë, të mëshme, ku me këtë dua i përmbledh të mirat e dunjas dhe të ahiretit, manifeston mangësinë tonë, nevojën për Allahun, dorëzimin para vendimeve të Zotit, dhe këtë kjo e sjell rahmetin dhe bereqetin Allahut Dhul Gjelal në jetën tonë. Elusim Allahut në e bjetët të bishme dhe veprat mira, në e pësin qitet në fjallë dhe vepra, dhe ashtu si kërë që nga ka të guar në këtë gjami, përmësuar hadithet të pejgamberi sallallahu aleyhi sallam, Allahu në bashkoft me pejgamberin sallallahu aleyhi sallam në gjennet, wallahu ta'ala alam, wa sallallahu ala Muhammedin, wa akhir davana, nilhamdulillahi rabbil alemin.